bësh gjithmonë përshtypjes së më të mira njerëzve të dashur. Për ta, guxon të bësh diçka më shumë. Eksperimenton. Ndan diçka nga vetja. Provon vazhdimisht për të gjetur shijen më të mirë. Sepse tek e fundit, e di se njerëzit më të rëndësishëm për ty meritojnë vajin e ulirit ekstra të virgjër që të ka rëmbyer zemrën. Altis, vaj ulliri ekstra i virgjër, ju sjell mes dheun në tryezën tuaj. Është mirë të dim se çfarë përmban ushqimi që ham. Majoneza Hellmann's bëhet me vezë të pulave që ushqehen në mënyrë natyrale, për shije që vetëm Hellmann's do të mund t'na japë. Hellmann's, ora për ushqim të vërtetë. Efekt që fillon për 3 minuta dhe zgjat, i absorbueshëm me shije të mirë.